Territori i Kosovës për datën 3 prill 2025 parashikohet të përshkohet me një mot kryesisht të vranët me intervale të shkurtra me diell dhe reshje shiu në disa zona të territorit. Temperatura minimale parashikohet të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale pritet të arrijë deri në 17 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë me drejtim juglindje, verilindje me shpejtësi mesatare 7 metra për sekondë, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe luginave era herë-herë fiton shpejtësi nga 5 deri në 13 metra për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijon. Mitrovicë, 4 deri në 13 gradë Celsius. Prishtinë, 5 deri në 14 gradë Celsius. Prizren, 6 deri në 14 gradë. Pejë, 4 deri në 13 gradë Celsius. Gjakovë, 5 deri në 14 gradë. Gjilan, 5 deri në 13 gradë Celsius. Ferizaj, 4 deri në 14 gradë Celsius. Suharekë, 5 deri në 14 gradë Celsius.